Kaliforni nesër. Pastaj për një javë jam Brazil, vlla, Rio de Janeiro. Bo, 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 bo. Do iki nga Meksika, vlla. Lungu të shiu jetën. Do iki te Ronaldinho, vlla, do takoj. O Mandi, o bablok të angsha zemër. Mandi 57-a. E 5000 lam Mando të E, Lungo. 47-a. Po. Me vërtet, sa lek tu bo? Më bëri 90 euro bileta për në La Paz, për Brazil do ta presun, se kam prerë për Brazil, e kam prenotuar, e kam bllokuar me 1 euro, se unë kam një Dreams ti me, di quhet të Dreams. Po e di. Edhe aty bllokon biletën, e prenoton pse më e mban 24 orë. Kështu të, nuk e di, e që ti e ke parasysh si funksionon. Po e di, di vlla. Edhe do iki meti Brazil se s'po më pëlqen shumë Meksika, vlla, s'po më... Është shumë e shtrenjtë dhe kot, nuk naqesh. S'ka femra, s'ka. Skafja 1150 euro. Se pi madhe kozi, jo zemër vllajt të Mando. Qa është ky që na ndul fytyrës së Lungo? Që di, vlla? O kozak, e bukur ajo kapelja, vlla. Qa kapelja është a? Çuçi. Po qa është ky Engim, çfarë personi është? Kush është vlla? Erë si një adresë vlla, po nuk tukët sikur me qenë. Jo tjere, ky Po meti, po mos u bëre, vlla, që vret men. O Lungo, a ke pirë madhore? Jo, s'kam pirë, vlla, 5 ditë se bësh Është drejt, vlla. enigma, o Met, është enigma. Qa është e vlla? Nuk e merr vesh kush është. Enigëm, a është profil special, a diçka special kozak? E blen që mos ta di njëri kush është. Ah, me demek, dush me ble, a? Po. Po sa lek bën kjo, kozak? Nuk e di, a? Engim. Enig, si e Është për bosa ajo Lungo, s'është për ne. Si e pa demi kozak? Enigën e me gjujtjet në TikTok. Enigma. Enigma, po, e, po, enigma. A shtrenjtë shumë ajo, s'është për ti. O skuashi, më këshirë vlla punët e tua. 12.000. A me 12.000 pikë. Po meti ka O Lungo, a ke pi malti? Kam pirë, vlla, se 1 euro gram. 200 euro java. Po, i futa një vlla se Futja Po, dhe, ata e, ky futja dhe pikal. një për respektin tim. Jo, se jo, nuk- Lungo, Rikar, mos për respekt. Jo. Pra, ku- Dale, po po tha po shtripin o vlla, jo Po për respekt. Meto, le më t'ja fusi një më po për Po mua. jo vlla, që- le. Po ky nuk është kalama vlla, i ka 5 Ti vjet. rrotkari, po nuk është tu pi helm se i qive rroft. Po lema të lutem shokun këtë Murad. Po vlla, futja i era Lungo për respektin tim. A nuk do ja futësh për respektin tim? Jo. Po ja fus, vlla, po ja një sekondë, vlla, sa ja futa tani, vlla. Po çohu për respektin tim, o vlla tani. Unë po të them për respektin tim. Ik kam shout, mos- për gjë tjetër. Ka Po ka është e shadow. pastër, o kozak, është 95 se vlla. Po jepja më burr që ku të gjen gjë ty. Ka që e kozak me rëp shtëpia, më vlla. Jepja vlla, jepja. O Lungo, Pije Coca-Cola vlla. Eh, rri mirë këtu, rri për çefi. Po Lungo, do ta pish për respektin tim apo? Qa është të futëre? Kola më kola. Ja, shikoj e lirë. Mos pi më verë, burr, se do bësh tapo, po ta. Kjo është Meksik. Ua. Po dhe po mos pi më verë, o vlla, ç'a të bë? Ashtu rrejt me të bë shaka, po për shnek. Ku bën ky shaka vlla? Ku bën ky shaka o vlla? Imagjino kozaku i thot për respekte mi a fut viz. Ka dhe viza për respektin e filanit. Kur s'kam gju vlla jem? Do ngjash, o sa keme ngjurë. Po si mund me hangër o vlla ti? Si është bë, vlla? E, po qa e Po bë? e ngra tani unë, se tani ja futa, një vizë. Tani sa ja futa, kur e bën ti ta kërk... E ha, më mbrapa sa do të me. Jo me rëp shpio për fillimi se në hasë gjash, ajde. Kujt e kafen aty? O vlla, ma sollën këta shokët e Kalit nga shokët e Meksikës. Këta typi Kalit morën telefon, ma sollën këtu se këtu bën 150 dollar bedi. Për kokë plakës E di, e bën di. 150 dollar. Më tregove ti mu. Për zotin e madh. Nuk e merr dot o Medi për Një gram, 150 dollar. Ore. E për zotin e Po, sa madh e shtrenjtë? fore. Ti sa e shtrenjtë, unë e marr me 1 dollar, ma çon ata me 2 dollar, pa lek. Çunat nga kali. Kozaku Se ka një shok me Po ç'na i shtrenjtë aty për tjerë? O besom se shtrenjtë se- nuk i njep njerëz ata akoma aty Se mirë. Meksika, se është Amerika afër dhe e çojnë në Amerikë dhe është e shtrenjtë. E kupton? Dhe sa në Meksik, në Kolumbi shitet kështu valla tallje bythe, me 1 euro kështu si pazar si domate. O Lungo. Po Kolumbi sa ke pagu? Në Kozak. 1 euro, 2 euro. 2 euro. 2000 lek. Në gjë nuk kosta. Shio. Për zotin. Ma, 2000 ma lek lirë, betoj ma për lirë, po plakë. ma lirë se Mjeti- buka, o koz. E topi i gurit kështu e kristalere, si buk, si pambuk, kështu të ikën mendja. Për zoti lartë, vlla. Po për zotin. Të bë të marr një 20 veta me vete, rëp, të i bë kështu. Po që do bëhesh aty njerëz I bë me 70 euro, Aty s'na një kush. me i bë raketë. Aty s'na një kush, o ka, aty mujë na me ne gjëtësi, o koz. Sa lek bë kili atje? ku? Bore, o Medi. Sa lek është i kili atje o Lungo? 1000 euro, 1200 euro. Qia, Ka 1200 euro. kilja, Një kile kafe. një kile kafe. Medi, Po, e di si është kjo 500 euro, puna, qia. është ngjyrë E të provosh, vari kari 130.000 euro. Ajo e mira Medi nga, nga Au. kuzhina është ngjyrë marrone, ngjyrë ulliri. Është është i ngjyrë ulliri. Qa thu? I për zotin nuk është e bardhë. E bardha bëhet për Evropën. Ajo bie origjinale është ngjyrë ulliri si marrone, si ngjyrë çokollate dhe është spektakël vlla. Kokriza, kokriza kështu kur të del nga hunda, të del kështu ajo nuk ngjitet aty si pisleku. Kur bën dush bjesti të del komplet, të hapet frymarrja, të pastron merr frymë mirë, e kupton për zotin. Është spektakël vlla. E, o koz, goja lëngë është të shku, a? Rëpta se më hakari. Kozaku goja lëngë. Ilirian Hekuri. E, marë kar, marë kar. E di ku ishe me menime. E di ku ishe me menime ti. Me ka për... është boliviane, thot njoni, ajo, ajo me ngjyrë tjetër, o Lungo. Kozi aty. Shuna unë do ikim. O Medi e ditë fortën ti. Jo. Kam bërë vizë për Peru, vlla. Po vizë online, bëj tot për Peru në çuna ta bëj online vizën. Po. O, O Lungo, po me atë, qa u bë, e, qa do thosha unë, si e ka pas emrin ai o Meda, ai kushurin ti, qa ka pas atë? Qun Gjaja, kush ore? qun e gjash Kush o vlla? Çuni gjash pule, çuna pse na lini, Teza, vlla. qa e ka Kush pas? ore? Ke, ke. Ai më bë. Kushuriri e Escobarit. E, Jo, jo, nuk e di qa ka qenë. më. Kushëriri El Chapos. Quni Tezës më El duket. Chapos. Për, Kushëriri ishte ai. Çuni tezës, çuni tezës. Ja i se A me Çuni aniqari, tezës, me më aniqari, duket. a me aniqari u Lungo. Qëndron të guma. Ha? Qa? A ndron, a ndron të guma makinës, o kos. E kam pasur Para jo. shije. Quni Tezës. Po. E pyeta prom, sa është parë çuni tezës është nuk kishte lek, tha jo tha kishte lek, tha ndron të guma të kerrit. Kishin tha, kishin tha, gjithë pasuri shumë. Po tha, Po. Vlora është vape e madhe, re vlla, vdiqja ndeza kondicionerin vlla. ore Lungo, vetëm ti që Po. vetëm ti ti je personi që më bën konkurrencë me hund. Sere qa, unë jam hallecia vlla, qa bëja të kam vlla. Konkurrencë, konkurrencë. Erdhi Gucci, o Gucci, ha më bisha, ha më nisëm. Unë e kap trashti e O ki. Medi, po. Ngjaj me njëri A do tjetrin ish edhe live, mua o, bëj Gucci? Ore. që na lidhin. Po si e jo, pra do në kam qef me nejt me ty. A pas ju futa. U futa. Po, yes, je Medi, kam shumë respekt. Gjithashtu, në pra me ty kam flejt, kur e ndala live-in, unë isha prapë të live, aty do të shiku. E, po mi unë bëj që gallat aty, mbrëm ka qenë live i. Ti pra më ka Prem, më knaqëm. Ka qenë live i bukur. Se tani Po. nuk ka fjalë dyta, nuk ka provokime, nuk ka asgjë. Jo, jo, unë s'provokoj njeri, vlla, shikoj Jo, punët e mia, vlla. Ma së mirë ti. Kalon ma së mirë ti, më vlla. Ku, ku është Gucci, o kos? Tu është. Pse ku ka ikë Gucci? Ore, du po... Ja, mi, E ku, ku pyshë kësi pyjtë e kot, më vlla. Ik, më vlla jem. Nuk jam unë kalama, vlla. Wow. Po çuna do bëni një ca like çuna. O njerëz atë unë bëni ca like, ju lutem, bëni ca like. Bëni ca like, o Bëni çuna. ca like për 100.000 çuna na lat. O Medi unë kisha 200.000 like po u mbyll interneti vlla. Si ju mbyll? Korçës. Do futesh live. Here vlla. Shumë punë e mirë. Po, Hajde Do më lozim ardhë në Amerika i 4 shkret. po. Se lejnë e kapin, sa do të me ikë e kapin në plek. He, do marrim një tjetër. Ja, pra, Ja do vi ky Klevisi Korçë që do me ikë në Amerikë. Klevisi. U nis për në Amerikë, o vaj e kapën të plepat, me rop shtëpi. E prapë të plepat, hajt kar, hajt. Ka i djaj. Ku e kapu kozak? Në plepa, ba, ku ikën andej për Berlin. Po, po, du nis për Amerikë. U nis për Amerikë, pa e kapën pa shku në Durrës. Po. Here do vi Klevis. E bini, herë më udhë gallë me sa që parë, o bin. O me ty se do marri anën ta fusi për të nga vlla. Më shtim be, o birë. Pse se hapa jo vlla, se Sa më unë të prankë shmendi të vlla. bruhë, man. Ja, mislim, O, jari anën. Jare langun kjo dhe O, me më ti e vllavja, më kon më i ke. Hola, moj, come Ata sta? ki jami. Unë me dy ku mongol ku pi buk, po ti. Hola. A me në kcarë me këre, bëshimin, edhe ash, ashimin në placim im herë. O kozak mos e mërzit vlla. Nuk shtu man. Me si ngërcam edhe plak mi bas. Hola moj, come stas? Hola Rihanna, Bien. Kozaku. Kozaku. Kozak çuna. Kozaku. Dhe muhabet se ka galla. Rihanna, Kozaku Dada. Vaj cucina, cucina. Ore, ore ti lungo vëlla. Ti he, Ma si me jetën time. ore lungo kjo ka met sikur në vitin 1970. Is- No, estaba en el restaurante y no quería levantarme. Ne, no tienes internet, vaj cucina, moj, se jem vite 70. Kjo, kjo akoma me fotografia live, o lungo. Vaj la, stai cucina. Vaj ta bëj një loje Medi. Hajde, lëshoj lojnë. Kozak, besqiri, po na lojnë. Sa veta kam live të ftë të lungu. Imagjino, Stakle. imagjino eh, Rihanna e shef s'pari herë shqiptar të besqiri, Kozakun. Yeah, Rihanna, yeah, besqiri Kozaku, yeah. Edhe kjo që, yeah, yeah, Kozak. Yeah. E kuptoj, më rëmë shpia, o Koz. La cocina. Non habla male, moj, se no. La Non leggi Kozaku. commentos che ti scrivo, ehi! Non leggere commentos allá che ti scrivono, nada. No, yo no estoy leyendo nada. Nada, stai attenta. Nada, nada. E kom Nada. tut, kompani, e kom tut. A ta shikoj shtremët. Okej. Po. Ej, Rihanna. Nada komente.